Ornella është një nënë e re, e cila së bashku me tre djemtë të saj të vegjël, vuan nga një sëmundje rëndë syve, e cila po rrezikon çdo ditë që t'i çojë drejt verbimit. Ata jetojnë në kushte shumë të vështira ekonomike dhe në pamundësi për të kuruar. Para 3 vjetësh, nuk më dukshën sikur kisha probleme. Unë sa pak nga pak, kur po fillova më shumë mësimet, apo fillon të po mëzim një sytë, mëzim të koka në sytë. Ka ndodhë në rrasi që sytë e mbip një krinë, thasë fëqish me dhimbje. Dhe pasaj kuptove që ditë më ditë po më shtosh e i turbulimi i syrit. Në mungesë të ardhurave, familja Senkollari bëri apel për ndihmë për të kryer ndërhyrjet e nevojshme kirurgjikale, të cilat kushtonin rreth 25.000 euro. Nuk kuptojnë këta nga jashtë, nuk kuptojnë si që ka mund sytë, e mendoja. Edhe më brapa si binim shumë, se s'kishim të ardhura. Se bunim shumë, nuk kishim të ardhura. Edhe linim bas dohë. Klinika e syrit internacional mori përsipër realizimin e ndërhyrjeve dhe operacioneve për të katër anëtarët e familjes. Ata kryen të gjitha analizat dhe diagnostikimet e nevojshme, ku rezultoi se secili prej tyre do t'i nënshtrohet disa operacioneve në një harg kohor që mund të zgjasë rreth një vit. Rastet e paraqitura janë tre fëmijë të cilët kanë një sëmundje kongjenitale të trashëguar nga nëna e tyre. Kjo sëmundje është katarakta kongjenitale e shoqëruar dhe me atë që quhet vitrozi hiperplastik. Katarakta kongjenitale konsiston në opacifikimin e kristalinit ose lentes naturale të syrit, ndërsa vitrozi hiperplastik është një sëmundje ku gjeli i syrit mbetet në fazën e tij embrionale, pra nuk është transparent. Në mënyrë që shikimi të zhvillohet dhe të arrihet maksimalisht, duhet që këto pjesë të syrit, pra kristalini dhe vitrozit, të jenë transparente në mënyrë që drita të shkojnë në retin. Në rastin e sëmundjes në fjalë, ato janë të opacifikuara duke penguar që drita të shkojnë dhe të mundësoj shikimin. Është e rëndësishme që operacionet të kryhet shpejt për të shmangur ato që quhet ambliopia ose syri dembel. Ndërhyrja e kërkuar konsiston në heqjen e këtyre opaciteteve që pengojnë shikimin, pra heqjen e lentes opacifikuar dhe zëvendësimin me një lente artificiale, si dhe ndërhyrje në pjesën e pasme për të hequr gjelin e syrit dhe zëvendësimin e tij me fluide të tjera. Ky është një operacion i kombinuar. Pra, ka qenë klinika internacionale e syrit, në një kosto prej 25.000 eurosh, në mos gaboj. Ja, është një seri operacionesh që do kryen, se cilat do kohën e vetë. Ne dim që syri është shumë i shtrenjtë, shumë delikat. Prandaj, unë gjithmonë edhe për fëmijët e bëra lutjen që o Zot mos i le, pasi se s'ka gjë më të rëndë ta shikosh jetën gjatë gjithë kohës të zezë. Edhe uroj që shumë shpejt të vazhdojnë ciklet e operacioneve, pasi duhet që të bëhen gjithë analizat e nevojshme, edhe fëmijët të rikthehen jetës normale.